Bulqiza vion të përballet me mot të ftoht në këtë ditë prilli që prej së dielës së kaluar ka patur reshje me intervale të borës ndonse jo në sasi të mëdha. Edhe mbrëmja të mërkurës është shoqëruar me borë. Bulqiza është zbardhur sot nga bora e cila ka rënë në të gjithë territorin e saj. Nga reshjet e fundit nuk ka patur probleme në lëvizjen e banorëve, por dëmet më të mëdha po shënohen në frutikulturë. Shumë pemë fruture të cilat kishin lulëzuar janë dëmtuar nga i ftohti, pasi temperaturat kanë zbritur gjatë natës disa gradë në zero. Ndërkohë, meteorologët kanë paralajmëruar përmirësim të modit në ditët në vijim. Java pritet të mbyllet me diell, ndërsa temperaturat do të vijojnë në rritjen.